Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se ardhe të një video re për gaming. Mirë se ardhe shqipe të epizodi i dytë, apo dita e dytë, nejse, dita e dytë më me thonë të rejnë që se për mu, kjo mu ka dosh ma shumë se një ditë shqipe. E kom shqipe fjallin se, që shqipe më thonë, o që dule dhe djeli, apo shqipe shqipe, në mëngjes, shqipe dita mirën që se vjen djeli, që kështu thonë shqipe është se, ju kom thonë që kje loja mu lujt vetën është shumë e vështirë, adin dhe me thonë, ju gjithë e dini, këto edhe une pju kalzej pi përvojës teme që shumë trem shumë ka pas për me punu vetë. Si dhe mës me dru. Mirë po shqipe kom ju kalzu shumë sene kum bote shpja jeme, që edhe disa keni mi pasët. Mirë po qka përdu mas, oke, kështu in bonk, ajo të kjeris edhe bonk on shqito, apo për me dash me marë kredita. Apo, po une për shemë o shqipe s'kam nevoj për kredit, se parë une kam pa limit. Kështu që, dhe me thonë, po du me ble shqipe një kerë. Që të kerën që e kam, kjo është, shme thonë, i vogël edhe nuk kanë shumë i fuqishëm edhe nuk hecë mirë. Ora 7, do të më shpejt me shku në shpisë në nëzak shumë. E ky, po më nej, ta shta ki, ta me thonë, kjerën mujna me ble. Oke, që kjo është që edhe mu është me shtim mre, na mirë po në nuk pëduk si. Po në pëdu një kerë, kamionin e kam. Oke, kjo së po më vynë. Kjo është su e vi, oke, një su e vi që e be po më vynë, është një kerë shumë i fuqishëm. Ma që trajt nuk ka, pas ta janë këta traktorat, oke, ko kallë që kjo tjetëri, që mund është edhe me shti senë mrejna, dhe me thonë, apo? Oke, ta këshirëmi qëfar është, se edhe u bo mromje, ma shpetë se mshillet këmë do këta, vëshpak, farë ko ka kjo kjarëj, a jo, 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 vëshpak, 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 ma shpetë se tash mshillet, mshillet në tetë, mshillet në tetë kjo, kështë e marë një qësi, kështë e marë shqipe një qësi kjarë, që që këjë për mas, onë shumë i lezeqë, që më dhe më pëlqenë mu, vesh të më thonë t'jandre, që kënë shqipe që fa kjarë është sa i lezeqë, shumë ka pëlqy, shumë i lezeqë, mëse e këmë këshyrë pak, shtu, e po kam që vesh t'jandre në gjyre, se, okej, pja bëjnë shqipe në gjyre, vesh t'ja rejti saturation edhe brightnessin, t'ja bëjnë a shqipe në gjyre në e verdh, adin, ma zi kina t'bëj me ferm, me ranë, që atër e verdha i shkën shumë, adin, shu që, t'ja marrë mi qëtë në gjyre, shkën e shqipe sa i mirë është kjarëj, shumë i lezeqëm. Kështu që ta mormi e atësenën dhe me thonë atë kontën e benzinit që këtë qëto e vogël. Adin se na vynë se këmë duke të sën shfulla. A bëshe nuk kën shfull këj kjarëj. Kur ta blenë për dikujt e kje gjynës atin dhe me thonë nuk e kje full. Oke, ku morë shqipe në shpitash për mja fut gjumë. E adhe kene me pas e qa ku mbon shpit. Dhe me thonë shqipe dishkat ma dhe ku mbon. Të shpja jeme, oke, amo alo nuk e ku me kry, dhe me thonë ka me kry, po me nej gjysmen e ty në ka me kry tash, dhe me thonë qëtë video, shikën e shqipe që akumë bon. Me këtë gardhe në shqipe, e ku me mbullu e kitë këtë vendin tem këtu, për mësë me mujtë kafshët me ikë, që tu nuk e di qëfar dirë me vendos, nuk ka pas në e këfar kësi dirë të borrit, adin, në i hyrje, nuk ku më po këshu që akumë lonë që shtu qelë dhe i dikur, këtu e ku me vendos një bredh, adin, e viti tri mirë, po ku ta vendos me ata drosa tani përpënohet të aman. Edhe jenë të senet tjera që jenë të, dhe me thonë, të njitme të kjo druni, jenë të drita, apo nuk shien tash, kur ti vendos me drun, shikan e shqipe. Tja u kalëzit diri ku është, diri atje nalë shqipe është, kretë është i rëthu, madin. Edhe që kjo shqipe është shpja jeme qëtu, që une kam me kryu e me përpënu. Po me ne vish drosa të na vynë, edhe qëtu jenë do lule i kon vendos. Shikane, qëtu është shpja jeme, që kjo shqipe është shtalla e lobëve. Këti të rënshtolla e dërkucave. Ta shënë e mujmë janë ndru venin, për shëmë dërkucat që tu, adin se këta rrinë në shtolla. Adin mirë, po, unë e kom vendus që lo, pa muha në ofër shpiste me derë i pak ma larkë. Jo për në jarësuje, po kështosh, më dhonë. Për qefi, e knina shqipe, që ton e dini, kure kumë në reqë, në videon e kalume, kur se ka po du të me shku me këshyra të videon, onë që i kina vendus këton, dhe me thonë për pula. Mirë, po, knina e kom vendus edhe të njëjtën, dhe me thonë shpi për pulat. Dhe më thonë, edhe një nga pula edhe këni, dhe me thonë këto është dira, për me mujtë këta dhe me thonë mu bashku dikur, kur du në adin. Edhe këtu përshemull ja kom vendos këtë farë sajn, edhe drita ko, edhe brejden e kanë edhe këta qëtu. Dhe me thonë shqipe që kjo venë qëto është shumë i thotë, që kanë e saj madhë, është shumë i thotë, edhe mas dikuri, në ashtë amuni edhe ju me ma vendos në ide, adin, këtu në komend, me më kalzu qka kish mujt dishka me shku. Mirë po apet unë e shikaj vetë, dhe me thonë që tu kena lo me vedus dishka mirë po shqipe. Qka unë shtash ma e modhja, unë shë se na kena me shku me këtë su e vi, me këtë kjerën, kena me shku
edhe mi mor drunt. Që tu shipe, kom ju kalzu, ku shkojnë atash ati, kom ju kalzu se a din sa mu ka dosht ku për që ton. Se kret veti ku mboj shipe, nuk e ku mpos na i kën me mny mu për shemol na i shabodjone, na i person. A din mu kon veti trejt june, a din këtë loj nëse veti katër ti. Mirë po krejt veti ku mbon. Dhe me thënë, para me nëni sa shtirë është për një person. Mu ka dosht gjys dite gati vesh vet që tu punu të kje ferma. Gati si njetë reale me shku me punu dikun. Kështu që tash përshkojnë atje, edhe kine me po shqipet se qa ku mbon këtu. Edhe putu me kalzu të shka se e ku myt një ari që kanë shqipet ari ju të fol. Mashallah, mashallah, subhanallah. Okej, okay, nuk përdu shqipet me baj gara din kësi në fej, po a pjo duket edhe juve, që kanë shqipet. Sa interesant. Edhe nuk është aj gara kjo, edhe kafshët ju lutën zotit. Kjo është shumë interesant. Okej. Okay. Edhe këtu e kom myt shipe edhe një ari e kom myt. Tjetër. Okej. Okay. Dhe me thon shipe, shikani që ta napolitonkat, po me nejt drunt. A din gjitha e ku, vesh një paska ropusht. Vesh pak jem doko cën mundet me ju pa ty, vesh ta vendosi shtu në kjerë. A din një shipe, se sa mu ka ndosht. Vesh pak a ujpë kje këtu nalta jo. Okej. Okay. Shtu pelojnë a njerë. Dhe me thon shipe e kom blit që trailerin, që është si përkolicë. Apo si në gjitë, adin për këton të me thonë edhe një përkollic me pos për mas, për me qitë ma shumë drun. Edhe krejt që ta drun që e një toj po shqipe ju që të, krejt i kum palu. Që kanë që shenë të palu. Nuk jenë gati, nuk mu ishmi marë kërkun gati. Adin se ju në ashtë ta meneni thani e ka blit ta ulon ti këtë përkollicën gati me këta, adin hazër. Jo, pasha të madhen Allah, nuk dvin gati. Ta me thonë e kum blit njëherë përkollicën. Pastaj kum blet drun pa kufin, vesh kum prek aty, tak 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 tak. Tani krejt që kjo vene që tu koni mush me drun. E dikun shipe 3-4 orë, po mene jo bash 3-4 orë vesh, nja 2 orë të mira. Mu i me thonë mu kanë dosh vesh tu i palue. Para mene një shipe. Edhe përshka këta drun që shjo thash, se shipe kena me shkue, ta jo shpia aty edhe ta i gardhe, e keni po sa drun kanë me na u dosht aty. Që që pi marrë mi tash këta shipe, edhe përshkojnë ati në shpi, edhe për regulloj në qaton, okej? Okay? Që që pi që tu shipe unë tash, po e shtu në videon, se on shumë, apet kini me prit ko gjasi shumë, po e shtu shipe videon, diri sa ta, oh, rondo! Okej, okay, a jena ta që nuk jenë konë mirë të vume, okej, okay, s'ka lidhe. Dhe me thonë shipe pi që tu komu shtu video, ja tash, diri sa ta regulloj, se shumë ko me posë, bro, me regulloj. Okej, okay. Shikane shipe, par zotën e madhë, shikane qa ku më hek, vetëm unë edhe i madhe zot, atë e lartë e di se qa ku më hek. Dhe me thonë shipe i ku më nërej që edhe këta shtollat kënina, ndërsa dhe me thonë këtë shtëpin të eme, kom edhe dishka vetëm, dhe me thonë vetëm edhe konkret, kom pak mi qitë, pasha zotën e madhë, vetëm Allah e di se qa ku më hek, e, qa ku më hek, dhe sa e ku më bon që tonë, ju ku më kaldu shipe se te keloja vetën kursu në bënsh që ka shpejt që shë ku më bon une. Mirë po shipe besën ja po mos besën e mu ka ndosh nuk e di sa për me bon tën këtë gardë për rreth. Dhe me thonë unë e vesh ja ku më bon njërë plonën, po tani problemi madh ka qenë për mja vendus drosat, mja bon insert atin. Plus që tu i kam edhe disa gjona këta shipe në lullat që i kom vendus për zbukurim, për dekorim atin që tu mas shtalës. Mirë po edhe këta kena mi bon tash, edhe do dritëm për s'ka njetë që aty pa i bon, okej, okay, se s'ko mujtë me i mbrenda, okej. Okay. Dhe me thonë, këtë kamionën e kom qitu jashtë, mas me nëzonë, dhe me thonë, vend këtu. Kështu që edhe këton, dhe me thonë, ne kena shqipe gati këtë fartë këton të pullave, na vynë edhe konkret shqipe, metal, më falni, metali që e kom është, dhe është gati, dhe me thonë, e kom lonë qitu me qëllim, që e kom di që kom e kry, shikane shqipe, kjo është gati këtu ku i në pullat. Pastaj shipe dhe me thonë ma vonë, në këtë video në ma vonë kena dhe me thonë edhe mi marë kafshët edhe mishtina për venat vetë. Jo, në falë një njerë ushimët du të mja vendus kafshëve, pastaj dhe me thonë
Ok, më duke da që tu metal kanë dosh që ta lullat, apo ok. Që ta lullat, ketë kanë me dosh metal. Edhe mi ka dushi për drejt bashkë po kom qef mi këshu që ta lullat se qysh kanë mu duk. Por shemull, kaktu si dhe qaj tjetre. A dhe se kështu për dukon shumë të bukër të lezeqme. Ok, a mu i mëjpë që tu nalt. Vesh më sërofshu, ok, që ta lullat i kom vendos për mas. Edhe pse nuk kanë mu po shumë. Ok, tani vesh për duk kanë vut plank që aja për dënë. Konkret po s'ka na, cement, s'u ne pje thëm konkret po cement. Ok. Me thonë cement këtë këta i po s'ka në vesh për na duon drun. Që drun e këm, au, ati po është për talon drun. Ok. Për dhe sa shqipe shkojna ati po është, vesh talon qëton qëton. Ok, edhe qëtu për na du ka dishka të këto drita që i kun vendos. Ah, metal, ok, ok. Ta me thonë. Ok, s'pas na mo metal, në fakt kom plët po i kom qëtu jashtë, që i kom lonë atërë të me thonë që kom punhu e shikane ku i kom lonë këtu. Dhe me thonë këta e në dritë të shqipe, me ju ka du dritë shqipe në dekurim më të shumë i du në për edhe një të reale, a di sa kom qef me dekuru në për shemë o shpinë teme ose diku kurri ose ku bëjnë diçka. Këta e në dritë të shqipe të natë, asë mirë për njëherë nuk kena mi dhejtë këta, kena mi dhejtë kur të bëjnë të natë këtu të rejnë që, se ta është ditën nuk ja vlenë mi shikua, mos shijet në esen bukura për shemë. Atë natën kam ndoq shumë mirë, mi kallëzoi be drejt, unë ku menu për çta bredha, që kanë bredhë i vitit 3. Dhe më thon vut plank këtu po duhet, ok. I kum vendos gati çto, ok. Çe. Mi kallëzoi be drejt, unë ku menu për çta bredhën atë. Ku menu se bën drit këy bredhë, shikane. Kë nuk po bën këy drit natën, nuk e di. A vesh ta kshu ja mos duhet më ja vendos ndaj lomp këti. Jo, vesh pa ku kon lompa çto më duket. Çe. Dhe më thon lompa nuk është pa kapua. Po vendos ka. Oh, what the. Ok. Vesh pak nuk për dija. Mësem të e prisho burune me këta lompat. Vesh pak këta shqipe lompat në bredh. Para menëni. Jo. Shqipe t'i heki se bredhe e ka pa lompat. Dhe me thonë me bo me pos asit dritat viti 3. Asit tjera po s'jan ato. Kështu që. Ok. Dhe me thonë ta shë kam atë kamionën këtë kjerën. Këtu do me thonë na vyn, edhe dy vut plenka, edhe konkret. Konkreti ku ke, më duke të e kum pos, se di ku i kum lonë këta krejt. I kum lonë qëtu dikunune që kum punu edhe i kum lonë. Dhe me thonë drunt i kum lonë qëtu. Që që qëkojnë a shqipe, oh shit. Oh, bo, oh, ase pas kum, ase pas na kopa. Ok, shqikanë shqipe që kuj kjerë, shumë po pëlqana, shumë i lezej që mish. Edhe i fort, i fuqishëm. Ok, ta vendosi shqipe këton dhe qka që ati nalt. Ok. Dhe me thonë që tu kena mi vendus tash. Ok. Dhe pas të takshu edhe në shtal më skena na i gjojnët e të shqim që shpëdo kën këta. Ok, po du, oh, po du kanë ko gjatë drumë mi vendus t'yne. Oh, shikane sa bukur shqipe. Mi kalzu drejt shqipe une, shqyshu thash, dekorimët, lullat, barin, shumë i polqej, ku më thonë këton zdi sa video, dhe me thonë që i duhe. Dhe me thonë lullat për mu jenë si shtim jetë, shumë thonë, ma shten jetën ma shumë. Se dhe me thonë lullat janë kryu me prej zotet edhe janë të bukra dhe lqenere edhe. Aden. Normal, nuk konë shkeq edhe me pos të shpia për shemol dhe që si. Mirë, po duka kogja shumë dhe me thonë mi qitë drunk, pi qesë mi shqipe drunk ka dal ka dal. Ok, bese që i kena ala qatat fundit shqipe dhe me thonë e kum kry, kogja së shpejt. Që tu edhe një drit, ok edhe pak po duka. Edhe pas taj t'i këshuja edhe këta vendet e tjera se qka unë mungën, se mduku t'i kumlon edhe disa prej tyne i kumlon gjynsa. Din këta dhe me thonë të shtala mduku t'i kumlon një si barn panëreq, vesh pak t'himpi që tu, vesh t'a këshuja ka dhe shak t'u panëreq. Okej, ti hopi dyërt para voktit se, nëjse unë njëherë thashe ju bin ushqim këtyne para se mishtin dhe me thonë kofshët. Okej, qëtu plank, mirë. T'a këshuja me edhe qëtu më spat mdukët. Se njëherë duhet ushqim mjë prumë kafshve. Ok, edhe pak që tu drumë për duka, nuk e pas lavrejt iq. E dhe me thonë, kur ti bina, dhe me thonë ushqimët, pas ta i bina kafshet. Ok, edhe këton të hapum. Ta këshu me edhe për mas dira, se ka edhe një dirë që tu, ok, edhe kje ku ka mirë. Tja hapi edhe këta. Mua hajros pak, me një ajeri bugur. Sepse ata kanë më knoshtu. Mjë kalëzu shqipe drejt këm pos njëherë me bombat madhe që të shtallën. Mjë kalëzu drejt adin që shë këm pos unë njëherë këtu plonin. Po se ja këm kalëzu plonin se e këm nëre shpejt. Dhe me thonë e këm bon që të shtallën. Jo që shtu që shënsht.
Po, dhe me thonë horizontal. Jo qështu drejt, po piqenina. Qështu e kumë bo? Dhe me thonë drejt, edhe e kumë bo të gotë, pia t'i pusht, diri nuk i di. Diri qëtu dikun, dhe t'i qkesh pja jam e kumë bo të gotë, e kumë zgjanu, dhe me thonë shumë. Mirë po e posh, thash, nuk ja vlenë qashtë mollë dhe me bonë, se për shemëll, ko me posh, ko gja shumë kafsh, për shemëll qëtu brenda. E une për shemëll pastaj, edhe qëtu për joshta, ko me ja bonë si një shpi adin, që qëtu shqipa, shikane, qëton, qëtu ku peshini, ko me lidh me qëton qëtu, e qëtu nalë ko me vendos një teros, me drumë adin, me drumë me kësisene, edhe qëtu ko me shti alo kafsh tira, dhe me thonë, ata që dëjnë për shemëll me i brenda, mujnë me i qëtu edhe rinë vet adin. Dikush del jashtë, dikush ashtu. Edhe dhe më thonë mas dikur i shqipe se alon nuk ka ardha updatei për mi vendos këta delet. Që shikini pa dhe cjopi, dhija këtu. Dhe më thonë nuk i kanë prun alo, besej që i kanë mi prun shumë shpet edhe kena mi shtin këtu. Kështu që tash që a kështu bo unë është, edhe qështu më do këtë vynë metala po. Te këtu dritat të druni, shumë be e du pëmën. Nuk e di be shqipe pasha zotin po shumë, shqy që i ka kryu aloj. Valla, shumë i du pëmën. Gjethët, natyren e ekstrem e pëlqej. Edhe qëtu më doket, jo këtu e këmë mrejsh, atu e këmë mrejsh, mirë. Dhe me thonë qëtu kena konkreta e cement. Dhe me thonë cement e nga ka vyt neve për të kjo shpia qëtu me qu. Edhe pastaj, më doket vesh edhe do drun edhe shpia unë shkompletu. Ok, edhe pak vetëm. Edhe pak për dojka kësi konkret. Vesh pak. Dhe me thonë këta me drun në ashtu kështu komi gjujt jasht. Për mënej, mi qu jasht, se mi gjujt nuk i gjujt apo. Pilon një herë që tu, tash du të me ecë me kjera dhe me shku që atje. Okej. Ja ku mësu shumë mirë shqipe me ecë rikëfers me përkolicë. A di sa shtimish me ecë. Po ja ku mësu. Në fillim s'disha heq. Okej. O, vesh pak se pas në edhe këtu lula që i kun vendos. Okej. Të me thonë edhe këtu lula pas, ha? Okej. Të me thonë ja të vendos mi konkreta, po? Po, okej. Të me thonë konkretin shqipe e kena kry. Tash nga ka jetë vetëm edhe një, edhe dy plenka, edhe dy drosa me a vendos. Mirë po shqipa din që okon një problem i madhë të ke loja, po mene të që ke shpia që nuk disha ku me a vendos që ta dy plenka. Pasha zotin e madhë, nuk jem të bajgore, nuk po muj me po ku mungen që ta. Pasha të modhen Allah, nuk jem të bajgore, së jem të dit ku mungen që ta dy drosat. Pasha zotin. A din sa jem nervozu gati, jem kon të e lonë këtë shpi, jem kon të e maru një tjetër. Nuk këm dit ku vendosët, une, është pak, mos vendoshe që aty të shkollet, po, të shkollet. Okej, të shkollet po vendosë ka. Njëherë nuk i kum po shkollet, po qëtë ku të kukën. Okej, të me thonë, au kompletu? Edhe një plank, po thëtë. Okej, të ke shkollet tjetër, a pa të da këtu shkollet, okej. Okej, let's go, baby! Da me thonë shqipe u kompletu shpia ta u lontit, që shtenë shqipe ata me i me bismila me komën e djath. Vesh pa ka pe qëtë djathën, qëtë djathën e mas pari. Okej, bismila, qëti komën e djath, mirë. Okej, shikane shqipe shtëpia nuk është e kjeqe, shumë e lezeqme, është e mirë. O, shikane këta, që shikane qëtë viti tri, këta për kryshlinde që i kanë këta. Okej, edhe kuzhina ko ka shumë e lezeqme. Okej, kjo është se një, okej, këtu është për me vendus në i djallë, apo, diçka që shto. Okej, nuk është shqipe e kje që shtëpia shumë e lezeqme, o, dhe për këtu me doljasht. O, zëtë sa e bukush, më kalëzani shqipe api u pëlqenë që kjo shtëpia. Ate nuk është shumë e madhe, pa se vogël nuk është, është shumë e bukur, pa shumë e zotin. Mu për më pëlqenë ekstrem shumë, ta këshurë i vesh nalë që është. Okej, po s'ka dhe me lujt me... Okej, nuk e di qëfar PlayStation është kjoj, po... Shumë i bukur, shumë i bukur. Okej, ta këshu mi nalt që shënsht. Nalt zakonisht është për me fjet, apo? Qe, për me fjet, edhe për me bon lojnë save. Okej, ta bojnë atë save, shive. Jo që pon flenë atash, po... Të me thonë për dy shtrota, për dy persona ku ka këtu me fjet, anë shumë bukur. Ku me marra një person, vesh që se martuam. Okej, ajo, që kjo është nice, dhe me thonë shqipe shtëpia në shumë e bukur, më kalëzën një komenta api u pëlqen. Oke, dhe me thonë shqipe që ako me bunë e tash vesh përshket e brele, edhe pja vendusi edhe që ata dhe me thonë aty. Edhe këta drita shqipe kom i kalë ma vunë, se përshet e mëllë tash smuj mi kalë se nuk do këtë bukur. Shikane shqipe, që ta drita, da mon për momentin nuk bëjnë drit në mëngjes.
Shtu që shipe kena mi ble dhe dëngjyra se mduket, më keni thonë të videoja kalum që po, ta u lëndë mujsh mi ngjyros këta drosat. Që se mujna mi ngjyros, ata kena mi marrë, atë kena mi ngjyros. Mirë po, parë se me bo ato po kom që vel që tu mi vendos, dhe me thonë drun këty ne, ka këtu si në dhe këta dhe me thonë, i kom vendos shipe që shqytar se nuk e di pëse s'kam prunë edhe trëndafila, a di shumë be i pëlqej edhe trëndafila të ku që se nuk ja u di e mërin krejtve këty ne, ma në shoqa s'di që shenë ata, po, dhe me thonë nuk i shkon keq me prunë edhe naj dekorim tjetër, okej, okay. Nuk e di pëse atë shumë drosa po din lullat, a i lullat zakonisht vesh sasin që e kanë, edhe lullja, edhe dheja, din aja, mirë po, nuk e di atë shumë drunë po duhet, a i nashta drunë vesh për me mojt lullën, a nuk e di, apo për mja vendos ta komzat, okej, okay. Tash na vynë edhe konkret edhe metal, okej, okay, të dyat i kam këtu, a din shqipe që apon pëlqen të metali edhe të cementi, se për shemull, drunëni piko vetëm të copa brenda, apo? Po, të piko. A ky për shemull e metali piko 50 copa, dhe me thonë 50 metali unë ndurë pi bari. E s'po kom nevoj mu lull. Edhe ky cementi piko 50, dhe me thonë, me një të ra me mu i gati ketë mi mbu, shikane. Shpak, pëse nuk pëvendos konkretin? Shpak, pëse s'pëvendos konkretin që to po ma qëtë 0-1? A, plenka në me nuk ka. Jo, vëshpak, nuk po bën as njona. Vëshpak, a, mas është bën glitch. Vëshpak, shipe, se që shpëshjet ko ka bën glitch, ke, që, jo, që kja nuk ke, që kja, jo, as kja nuk ke, what, e cila ke, pra, që kja mas o konë, vësht ta vendose për pak ma qëto, okej, okay, nështë ta tash bën, okej, okay, tash po bën, super, edhe drun halo, mirë, tani edhe kësi metal, okej, okay. U regullu, edhe këtu metal, edhe këtu metal, metal, metal. Ok, dhe me thonë tash vesh konkret. Edhe, njona u bo, tjetra. Ajde shive për rajë në kafë kjo shtëpi. Vesh pak se edhe dishka kom qitu. Shikani shive. Vesh pak se nuk u ka vendos mirë. Vesh pak se peprish i shpin. Ok, se peprish i shpin shive pasha zotën. Ok, qëta kom pas shive me vendos qëtu. Të shpia. Edhe një qësi dhe me thonë. Kjo është kinëse e lupës, adin kinëse me di që unë jam fermer, adin nuk jam metal edhe plank. Okej. Okay. Vesh pak, pëse s'pe bën insert, nuk e di, nashta du të metalin një herë me qitë. Okej, okay, metal s'pas në mu, vesh pak. Okej, okay, nuk e di shqipe, pilon ma vunë, këta mirë. Që shkesht ju thonë shqipe, unë e tash kom e shku, edhe, kena mi vindus të me thonë të brej edhe qatë tjera, vesh pak, ta i kebe qatë një herë talon. Qka i shipe që të për jashtë edhe t'ja vendosi që t'i brej edhe që ton. Edhe pas taj përshej këta drun pilon atje. Okej, okay. Këto vetëm i kum lon gati që ta drun. Okej, okay, u bon edhe ky. Da me thonë shipe tash. Une kom me ble u shim tash për kafsh edhe kom i prun krejt këto. Da me thonë me drun që se më vyn drun për dishka. Se njëher këta drun shipe për i heki për këtu. Sepse ka shumë drun s'pëdi kum i lon. Vesh pak a jam budolluna. Qfar budoll jam? Po lej mërë budoll drun qëtu. Qëtu lej drun, kur gjo nuk unë pëngajnë mu. Shikane shipe. Që, qëtu pilon drun. Po kur gjo s'unë pëngajnë, këta drun të minjen, në është ferma jeme. Që ku pilon drun? Qëtu pilon, që se unë vynë vynë i marë. Dhe me thonë shipe, kam edhe një përkolic atje. Dhe me thonë të marketi, të hardware store. Po shkaj shipe të hardware store. Edhe pas taj pëmorëm ato dhe pëkshyrmi tash se qka kena me bleja tuj. Ok, mi kalzu shqipe drejt edhe këtë kjerën që e kum ble, shikane. I kum ble dy kjera, shqipe pare plët, shikane. Edhe që të kjerën e kum ble, po mdo këtë shqipe se që kjë kjerë ishë maj mirë, se që kjë tjetëri, pse? Se kjë shqipe është për familjarë su e ve, edhe kjë tjetëri është që mujshë edhe që të brenda po mujshë me vendus një kafsh, dy kafsh, një lopë edhe dy lopë ose dy asë ose dy kësi. Shikane shqipe, edhe ishë maj fort. Dhe me thonë shqipe, në vend të ati unë e pe marrë qëton, pasha zote se i shumë a i furt. Edhe po mujshë e sen e tira me vendosë të plët. Oke, okay. Dhe me thonë shqipe që akun bo unë e këtu, e kun bo venin halakon për, shikale për shqipe që akun bo. Ka njerë janë pëntur, po edhe kja arri ju alonë shqitu të fjetë kjo. Oke, okay. Dhe me thonë shqipe që apë du në me ble tash, anë shpë du me ble ushqim, për kafsh.
Mirë po, jo me bli ushqim, dhe me thonë kapak, kapak, po du me bli atë cenën që është komplet, për shembull, mirë po këtu që shpëshjet nuk kuka, edhe është ajo tjetra, apo është general store, oh my god. Po në ku me ndu se është në hardware, këtu në hardware është teknika, pa së është teknikja, për shembull, ai bunori është teknik, që njerës për shembull e kanë bon, ato me teknik e kanë menu, edhe që aja, okej. Okay. Si do të qafë shipe pra, po shkojnë atë General Store edhe ta këshyrë mi atje. Vesh po shkojnë njerë pjanë gjyru, si që ti kjerët një hen gjyrën, po kam qafë mja hek që ton. Se s'pon pëlqen, që kje e zëjza, po kam qafë mja bon, ose të portokalt, ose të kuqe, adin se e pëlqen që atë gjyrën shumë e qelt, adin. Ok, ta shtina këtu. Vesh pak, oh! What, vesh pak. Apo mu ishe ekstra mi bon, di shka kjerët a? Vesh pak, pëse sun po mu i me po për jashta. Pja vendut s'ka dhe që cenën e bordh. Ok, vish pak. Shtja bojnë këto full. Dhe me thonë mazë atë kerrin tjetër shqipe kam dver dhe apo të sarit. Mës tja bojnë edhe këti qështu. E ku që fërë që s'po shkën. Po kam që shqipe mja bojnë kerrit që si njërë. Më polqen shqipe që kjo që është sajen. Nuk është asë kaltër asë gjelbër, po është sajen. Anglish sajen i birë. Njëra sajen. Shqipe që pëllon si qështu. Dhe me thonë sajen, më pëlqen shumë kënë gjyrë, pasha zotën, ekstrem shumë pëlqen që kënë gjyrë. Takëshyri, qysh po doko tash me këta sajenet naltë. Okej, nuk është i keqë shqipe kjerë, onë shumë i fort. Vesh pak, a kollen edhe këta dy dritat për por... A, okej, vesh pak, tja heki se... A, okej, qyshto. Tja heki shqipe ata sajenet se ma mirë qyshtu po më doko të kjerë, valla. Qysh është vetë, adin? Okej, qkojna shqipe pro që atjet tash ku kena pas me shkue, të General Store, apo? Edhe takëshyrë mja për mujna me ble që ato farë jo bunorin, po një sene tjetër shqipe që ish për mja mush ujin, adin, atyne. Ta shkini me po, dhe me thonë për shemo që aje si turbin, që është aje, dhe me thonë që silat aje, turbina. Dhe me thonë që tu të General Store për mujshë me ble kofsh, edhe që si për kofsh, krejta gjona, dhe me thonë edhe ushimet, apo, mës gabusha. Ok. O vesh pak, jo mër, oh my god, shikane, jo mër që ku ko ka dhia. Ok, unë komenu shqipe se nuk e kam prua, lo, nuk e pas na po, dhe me thonu ne delet më dokot nuk i kam prua, se ka pas edhe që, shikane shqipe këtë posht. E disha se dishka s'kam prua, këta dele s'pas kam prua, ne menova se dhije në pas kam prua, ama dele s'kam prua. Okej, atë shqipe pra, asë këtu nuk kuka që ajo, ha? Wait a minute, prit vesh pak. Ej, aje... Nuk jam të kuptu në kushon, a jam bodollu në asë jam. Po më ne jam pak, që shpo shijet. Nuk po muj me kuptu, asë këtu s'kuka u bur. Vesh pak, a jam bodollu në, ha? O, ta blini asi qka flen, se ta është vetëm, vesh pak, a ko asi qka flen, ky, vesh pak, mattress, do you have mattress, o, s'pas, ka si për me fjet, ta është këta mbyllon lokalet, nuk e di shipe po jem shumë budol ka njeru, ne, dhe me thonë në hard vare ku ka konë, për unë se pas na po që atë sen, vetëm pak, o, qëfar budal, jenë për kak, për kja kryohet mërë budal, vetëm pak, o zët. Shola. Okej. Për du shqipe me prej që tonë që asë jam të ditë. Me prej klipin, për s'pe prej, nosh, me ditë edhe ju që jam të ranu, jam bon budal, okej? Për du shqipe me prej klipin, kinë se mës me kuptu ju, po, nosh. Ma mirë, shine se qëfar budal jam. Kja kryohet, o bur, kja kryohet, a ju thash, kja kryohet. E nuk blejat, unë me nushëm se që kje blejat, shqipe. Kjo është granary, që i bjen është si depo për ushim. Edhe kjo është për mi furnizu me uj. Shqipe më falni, por zotën e madhë. Oke, mazi shqipe për na dukan metala shumë edhe konkreta. Unë e përshkej shqipe taj vendi aty, që e po aty ma irat, vështi kollit dritat. Dhe me thonë të hardware store. Edhe përshkem për marim që është qaje përkojlica e musht me metal edhe me konkret adin. Dhe me thonë e kum musht ato më do këtë maherët, po e kum lonë që aty. Mirë po për marim që ato dhe përshkem të shpia.
edhe pjafus mi gjum. A dene edhe pastaj mujnë e shipe me... me mendu ma mirë. Pasha zotin shipe nuk e di po... nuk e di që shka mujt kja... nuk më... mjë kalzu shipe drejt se su më ka funksionu truni 100% për me mujt e... me mrod fijet e me thonë. Që kjo sen. Tu e prit të në kinë se me blej atë sen, a i pëseni përpënuot, a une po du me blej, nuk e di. A jam unë e kështu për biznis, po që shpëshje ta olon të nuk është për biznis. Nuk di që shme maru ta olon të biznisin. Po, si të qëft njëri pi gabimeve mësën. Ok, dhe me thonë që shipe ku është kjo fare me metal e miksi. On është i musht full. Full metal, full cement. Që që ta shipe për këthejnë në shpi edhe pjafus mi gjumë. Sepse katastrofë, dhe me thonë si janë ato po kur gjonë. Ok. Ta bojna lojen safe se pasha zotin, me bo me napo dikush me thonë taulan, qysh ka pos shonë që ti mu bon, qka që pëdol. Mirë, atë më rritë të mshpishi për ta marrë edhe këton për me mursë edhe kjo dhe me thonë është gati në zero. Dhe me thonë nuk po ban me mursë, është ka una tjetër. Pas se kun po, në ali këta drita se për nashe dikush në pik ditës me drita, nese edhe pëse është ligjë kështë njetër ole, po tu na pengën, synë na qëra, na ban qëra. Ta mushme që ton full. Edhe dhe me thonë ti marrë mi shqipe këta cementin edhe metalat. Edhe ta kryuj na që aton që shu thash. Ok, vesh pak se edhe dishka post na që aty për me kryu, po ato mas fundi. Ok. Dhe me thonë, vesh pak. Qëkoj na pion nash edhe ta shumë mi shqipe ku me vendos ato. Se unë shqipe ko me prunë edhe dhija këtu edhe cjo, pa mirë po bese që ata matutje njëherë se jem ti të shka tu. Ok. Dhe me thonë ta që e kjerin pak ma për mas. Ok, dhe me thonë shqipetash unë e dut me menu mirë. Dhe me thonë që kjo është për mi furnizu me uj. Për mës me shku në nën stëp të se cila pjate aty një edhe mja mush. Për vendu si shqipe këton qëtu. Dhe me thonë jo bash offer po pak ma qëtu. Ok, dhe me thonë kem kalëzën diri ku mundet me mush. Apo që, dhe me thonë me kalëzën limitin. Ok. Nese se une mui mi bo 2-a, mui ish 2 mi bo, besoj që mui ish 2-a. Ok, po mui ish e 2, ok, super, ja mër vlo super është. Masi po mui ish e 2-a tërë tash tjetër në vendosë si pak ma qëto. Të me thonë pak si qështo. Që, të me thonë kja. E bon këtë pjesën tjetër. Ok, të me thonë kja e bon dhej qëto. E kja tjetëra e bon. Dhe me thonë këtë pjesën tjetër. Ok. Atër pra. Dhe me thonë këty në pjamush ka krejt. A këshymi kësaj shtalës tjetër. Jo, kësaj së pjamush. Ok. Atër mazë së pjamush kësaj. Do të edhe një tjetër pra qëtu. Ok, qëtu nuk pedia me vëndus qëtu. Si shtu ko me vëndus tjetër shkaune. Ko me bo alos bukurim. Po. Dhe me thonë apet qëtu për mas nuk pengën. Dhe me thonë mas kësaj. Qëtu nuk pengën shipe. Që, qësa bukur. Dhe me thonë vesh metala për na dukan për këtu, ha? Shqyrë më rezet që vesh metala. Ok, vesh pak se i kena dhe këta tirat. Kja dhe me thonë është konkret edhe metal. Ky shqipe është për ushqim. Dhe me thonë jep këtu në ushqim pa limit. Ok, kjo është koka pak ma e mollë dhe valla kja. Kja nuk muj me vendosë këtu se e nxen venin. Po nuk është ketë shqipe me vendosë këton që tu për joshta. Mirë po mas dikur i shqipe do e vendosi për shemblë këtu për joshta një gardhë. Kënë se mas me mund të kërkush me hi. E me na ongër na i uj kushimin. Që? Êshtë pak, a e pas ka pionë është këtë senën që e musha? Oke, nuk e diveq. A bëll me ditë ka është... Êshtë pak. Po kam qef me ditë ka është drejtë kjo. A është drejtë qështë. Dhe me thonë që këtë që pëm këshirë mu për para që këtë senja. Oke, talon për këton qështë. Së më do këtë drejtë. Nuk e di unë jam një tip shqipe shumë... e... ndyshime. Nuk e di. Oke, ta është drejtë. Një që aty. Edhe një dhe me thonë ofër këti farë... turbini tjetër. Qështë? Dhe me thonë edhe këto në ta këthej... ka unë a jeme si qështë? Oke, pak ma larga soj. Dhe me thonë qështë? Super. Dhe me thonë kja e furnizën... Dhe me thonë këton edhe këton. Oke, qëta dyjat. Edhe kënina, ne, zë kënina së nabim, po rasish për shemot. Mirë, edhe një kësi kome nabu që atje pusht, ha? Edhe besi shqipe këta, pas taj vesh kënina mi mush me kësi, dhe me thonë,
me metal edhe me konkret, edhe pastaj e krytëm. Ok, shipe. Për dresa shipe i kun bon këta, të me thoni i kun vendos shumë metala, shumë asi, në ndrëko i kun vendos edhe këta për ushime shipe. Dhe me thoni që tu është për me hunger book, ushim për të me thoni këta kofshet. Që tu është për ushim, i kun vendos 3 dhe me thoni kësi të mdoja këtu. Bese që janë taman atin se 3 është, një janë bile i mjafton këtu, na mund 3 a kun vendos. Edhe këtu është uj, dhe me thoni ka pjesa e... E moj, tas këto është dira, këto s'kudzen me lënsen, që tu i kon vendos. Që që shipe, edhe të shtolla, e, dhe me thonë të dërkuca i në tash, apo po. Dhe me thonë edhe të lupve ja kon bë njënjt, adin që t'ja u kalzej, se nështa për me po ma mirë. Që edhe këtu që shtu ja kon bë, edhe poshtë. Edhe ja kon vendos drun shipe para voktit këtu. Dhe me thonë i kon një sa drun duhet edhe që i këti kon vendos. Mirë po shipe. Dhe me thonë, që shi këmë thonë për këta senet këtu që i këmë bo gati. A, shi qërë që është dyrë, vishtu në pak. A din qa, a ka be mundësi ju ne të qita dyrët me vendos një dishka për me di që është dyrë kja. Osa e se erën tjetër e bëjku t'jam dhe me thonë ma shumë vetë. Dhe me thonë qëtu me ditë ku është dyrë asë speshe ka jere. Ok, dhe me thonë shipe edhe kësoja këmë vendos këtë me tolat edhe dhe me thonë 100 ja këmë vendos 50 i këmë lonë qëtu për me nëriqë. Ok. Edhe këtu dhe me thonë, na vynë metal, është pak, ku metali këtu mërë? është pak, a mëse këmë lonë, ka ona tjetër. Vetëm pak, ndo këtë, a mëse më qërru, jo valla kok na qërru, pas na arru me lonë, okej. Nese se i kena qëtu i kena. Dhe me thonë edhe të ona tjetër, shqipe ja kena bon njejt ashtu. Dhe me thonë qëtu, edhe ati në fund, që e ku është metali vetë këtu. Fiks. Dhe me thonë, kje e ka të vetën këton të lojna që tu, që edhe kjo është u kry, a përshe, edhe kjo u kry, tash, në ka jetë, kje në ka jetë pak si te, vish pak, mazi, në ka jetë pak si te, përshkem të vendosë, mi pro të, ta ja që smujtën porës me vendosë, edhe nuk e di sa jenë këtu, 25, ndoko që këtu kënë 26, apo, dhe me thonë 26, pash, që edhe një, 26, ej, kuku, dhe me thonë, që aton ta marrë, që ke që aty të me thonë gjynës. Edhe vesh po këmë qef me këshyr a i mush për një me, vesh pak, a unë shmirë që e këmë lonë që tonë që tu amës duhet pak me qitë jash, ma zi e këmë qitë, jo jo, mirë është ke brenda. Super, mu po më pëlqen që këmë bon, kalëzën e shipe juve apë pëlqen që këmë ploni e, po këmë qef ide në juj, me më kalëzo që shpjë duko që këmë ploni që e këmë bon që tu. Shikane, nuk është ploni i keq, edhe alo ka me pru gjona tjerë, shikane gjithë këj venë është këtu, shikane. Ajde tu e po sa i madhë është, që tu alo kena me vendus tjetër shka edhe që tu, shikane sa i madhë, shikane deri atje po, shikane ku është pika, shirë. Pika është shumë larkë shqipë, është një ferë me modhë edhe muj me thonë që është ferë ma ma e modhë e shqiptarit. Ok, dhe me thonë shqipe edhe këtu mujna me zgjatë pas tajnë që se dojna, ok. Dhe me thonë për duka edhe me mbush këto njëherë me ushim 200, ok, kja dhe me thonë nuk mushet, a? Kja është e mush, dhe me thonë kja automatik punën, ok, vesh këton për duka me mush, mirë. Ate shqipe të shkojnë të una tjetër atje, edhe t'ja bojnë edhe aty në njëjë qështu. Edhe pas taj shkojnë të ata dhe me thonë të ushimet. Edhe t'ja këshyrmi, apo bënë pas taj. Kje di pëse se unë për mujë elvish pak, atë qëtu be duhet një dirë me vendosë, se gjithë mund për duhet mi ka përcu që shto. Kje edhe kjo e ka gotë, ja ku më vendosë këtu. Ishtë pak be ta noli cili e ka që tonë të kollët. Ti e ki kollëta?
Ok. Se shumë gjelbërt. Ok, kjo është përfundu, edhe kjo e ka shtu ofër, që? El kjo përfundu. Vesh t'ja vendosmi ushimin brenda. Qa është? Këta metalat muina një herë qëtu milon. Ne, se këta shqipe romujen që është në përven me drum, me metala e regulloju në dikura din vet. E pas trejkë, që alos është fundi firmit i rejnë që me thonë u kry. Edhe qëtu më do këtë du me mush. Ok, 200. Ati e ku mush, ati e ku mush. Ok. Dhe me thonë shqipe vesh tash këtu brenda kena me i mush të dhe me thonë këta mi regullu. Dhe me thonë krejtë të në shqitu. Shukani shqipe, apshesh që shikon vendos drun fiksa. A jam për shqipe, nese, këshu matematika s'ma rrug, po... Që tu në loj, po ma rruka, nuk e di pse. Okej. Okay. Këtu është për uj, vesh pak, edhe uj për mush ka automatik uj. Shumë bugër. Mi kuazu shqipe drejt, adin që akum hek njerë me këtë lojë, në fillim, kur nuk dish, oh, pak taper. Okej, okay, edhe, më fali shqipe se shto, e, dhita, pak, okej, okay, matematika jote, mirë. Adin shqipe pse, e kum vendus që tonë dhe e kum di që është taper një, po jem konë si për gut, jem konë, pasha zot, jem konë si për gut edhe, dhe me thonë s'ku mujt. Akne nga besej që është tamon. Që kishtu e thonë shqipe një herë, kur nuk e kum di që është që aja turbina që posilët, edhe kje granary, kje depo, ja, nuk e kum di që është, thojisha, e qysh une a non stop du të përshamull me shko me ble ushime dhe mi qit këtyna, adin para mena. A mo tash që pe di që qaj e granary jo është për qatë sen, dhe me thonë shumë ma të letë për nabën punën, adin. Shikane shqipe, uj e mush, automatik e mush ujnë full, shikane. 21, 21, edhe ushimin këtu nalë bëse e ka mush, se bëkom qef shqipe me këshyr, apo munët me mush, adin se përshamull a per rok kjo farë sinjali kësoj, dhe me thonë per roka. Super. Ok. Dhe me thonë, o, dhe te pullave në mërë. O, te pullave nuk i konvendu, o, sa ta tushqimeve. Oh, I am so fucking crazy. Budolli ama pasha zotën. Ok, t'ja vendos me proshpejt. Ok, dhe me thonë shqipe ja kena regullu edhe këty ne, t'ja ka lëzaj pak vendin se ku shikane. Dhe me thonë edhe tona tjetër edhe të këtu, e kësa ja kun vendos që të purë, se kjo është pak dhe me thonë një shtëpi tjetër e pullave pak ma ngusht sa jo. Mirë po, dhe me thonë është shumë modern edhe lizishme. Shqy që, dhe me thonë që ati në fund ja kun vendos këta për ushim, që tu për uja, din. Dhe me thonë e kanë për shemot pullat të lirë, mujnë edhe jashtë me dollë, nuk e kanë asë një problem pullat, për shemot. Se s'kam qef shqipe mi mojt shme thonë, si brenda adin mërzitën shumë adin mujnë me doljash, për që aton shqipe ja kun vendus këtë gorë dhe nonë është për mësme mujt asë një kofsh me ik. Ok, që kënja edhe të këta tjeret edhe këtuve që kun vendus brenda. Po shpa pëse s'po hi, ok, me ullë kryt pak. Se kjo i veni pullave pak ma i vogël këtë. Ok, dhe me thonë për mu shka automatik me njerë me ushima. Ok, po më pëlqen shumë shqipe që e kanë bon këto adin që shtu dhe më thonë me mush automatik adin edhe me uja dhe me mushim shumë pasha zotën ekstrem të lizej që me kanë bon edhe qëtu i potëm do këtë dhe drun tira po që ku është një adhë një që aty kem do këtë 2-3 kem të njitme shtu që shipe po kam qef mi u thonë që kafshët këtë vinë këtu nuk kanë me njoft këtë ven thajnë mës në kequ në Dubai adin me nej se janë Dubai po në realitet janë Kumë i me thonë, oke, okay, s'ka mu, mirë. Ta mbyllë mi këto, pullet e taulontit, oke, okay. Këtu pas të arru me shkujt, vesh pak. Pa, edhe këni në shqipe njejt, ko me pos pulla, vesh pak, pullat e bukura, jo, pullat e taulontit, edhe për këta me qita, atin, s'pëdi që fare më në tjetë të mi dhonë, po njejt, pja që s'me qishtu, E, këtu e kumë shtyp tërkucat apo Derat e taulanti Vesh pak, a për një shkojnë nuk pëmaze a Vesh pak, derat e taulantit A, tash, ajo, e taulanti Për një shkojnë s'pëmaze Për një shkojnë s'pëmaze Vesh pak Derat E taulantit Ajt, mirësht
nuk penzen shqipe krejt, kështu që e Taulanti, e din njerëz ku të vinë këtu thënë Taulanti, ah, po mer Taulanti, e njohim kush është ai. Okej, edhe këtu vetëm kena me shkujt, edhe këtu ai kena bon. Këtu lopët e Taulantit. Okej, këtu po bën lopët pak më pak pas kanë shkuar. Mirë. Domethënë shqipe këtu mo nuk e di çka kena me bon, po menej me këta drosa, ushimet ja kena vendosur, ata kena vendosur, domethënë automatik e mbush. Dhe me thonë vetëm kofshët që kanë me orë këtu, apo? Dhe me thonë metal e kena mush, vesh pa, kjo dhe me thonë automatik e mush, mdukët me uj, apo dhut une me mush me uj. Mdukët që e mush automatik kje me uj, gjithmonë adhen. Vesh pa, që se du me mush, nuk e mush. Oke, okay, mirë. Atër shipe, une po këm qef me prit dhe sa të bëhet natë. Edhe po këm qef këtë që ta dritat mi kallë, dhe sa të bëhet natë. Edhe kene me po notën që shko mu duk ferma jeme. Dhe me thonë pi 10 km larkë ku ta shini njerës të shojnë që kome pos ditë. Kështu që shipe, po prismi që tu edhe pëse është ora 10 i mëngjesit. Une kome prit që tu komu sil disa të bëhot mëromje. Mirë po për ju komu kon. Dhe kja on shipe, shikane shipe sa bukur. Vetëm shikane venin. Shikane shipe venin sa bukur duket notën. Vetëm shikani shqipe, ja kom vendos edhe shpis dhe drita, vetëm një që të pimu ngën, këto një doja bëjnë më vun, a mo shikani shqipe këta tjera të sa bukur po bëjnë, shikane, vetëm shikane. Edhe kësoj, dhe me thonë Grener, ja kom vendos dhe metala, mirë po për momentin s'ka metala, du të me shko me bli, mirë po për me bli, njëherë pe lunë, herën tjetër, blejnë edhe i vendos mi, shikane, shikane shqipe, diri ati në fund kretin të kol me drita, shikane, dhe u kalzaj pak vendin, shikane shqipe. Dhe me thonë këtu shqipe pak për duke terë, shko këse këtu s'ko nëj shpi ose nëj sendë për me bo dritë ma shumë. Mirë po për rreth, po bën dritë, adin që kjo është ma merënësi. Edhe që du te pe ma i konvedus do dritë a shikane. Dhe me thonë edhe ati naltë. Edhe që një dhe me thonë ma shpis i konvedus do dritë atjera. Mirë po këta smuj një her mi ka se na vynë metal. Edhe që du përpora shpis na vynë metal. Këtu te pe ma shikane shqipe sa bukur te pe ma drita po bën. Adin. Edhe këtu te brej edhe, i shkon mirë brej edhe mu me bollë këtë dritë pas po banë. Shikane shqipe pulla si kur në hotel me, jo me pens, me dhe tyje, shikane. Shikane shqipe. Shikane pulla, sa bukur e kanë venin, edhe këta gjellashtu e kanë këtu. Shikane sa bukur shqipe. Edhe këtu për mas, shikane sa bukur duke shqipe. Vetëm shikane sa bukur shqipe. Edhe alo, kena me bo matë madhë këtë fermën. Mirë po shqipe, une po kam qef juve, mi u thonë, faleminderit shumë që e gini kështu qëtë pjesë dhe qëtu. Në që se ju ka pëlqy shqipe ferma e me, bësh po kom qef për juve me më kalëzu, po ose jo, sa ju ka pëlqy, edhe në që se keni na ide, qka muj për shemol me ndryshu dishka ose me regullu dishka që ju me nëni, adhe në që se më pëlqen ideja e na i kuj për juve, muj në ashta me bon qatësen, adhe plus me shtu dishka këtu. Kështu që shqipe ka qka qenë për këtë video, fajnë dhe shumë që e keni kështu dhe që do më sarën e shqipe me komentu, apo dhe një alo, me po edhe nëj pjesë kësoj lojë, si gjithmonë, më sarën e që është me modhe me bo, subscribe, David Dëneros, jurojt zotë, edhe shpasoj i falim të shenë të gjithmonë jetën e juj, miru pafshim, dëshimi shumë shpejt në video të rralë shëvin, miru pafshim.